Sërish me momentet më të bukura të ditës së sotme në Botrorë kemi hapur shohun e mbrëmjes Katar 2022. Botrori ka mbyllur javën e parë të tij dhe që sot kemi skuadrën e parë që kualifikohet për mëtej. Ajo është Franca, por bie më shumë në sy edhe Mbappé që vazhdon të thyer rekorde për moshën e tij. Mirëmbrëma nga unë Hygerta Sako, edhe kjo është tun ka dhuruar emocione të forta. Kemi shijuar golin e parë të Lewandowskit në një kupë bote, fitoren e parë të Australisë në këtë Botror. Por shumë emocione ka dhuruar edhe fitoria e Argentinës së Mesit, e cila me këtë 3 pikësh ndaj Meksikës hap llogarit për mëtej për të kaluar grupin. Ndërkohë sigurisht që do të ketë sfida vërtet shumë interesante, siç është ajo e ditës nesërme që do të jetë ndoshta një finale parakohshme midis Gjermanisë dhe Spanjës. Megjithatë ne do të flasim sot në Katar 2022 për çfarë ka ndodhur sot, por edhe për atë çfarë mund të pritet në ditë në nesme. Me të ftuar të veçantë do të jemi edhe sot, por unë do doja më njëherë t'i uroja mirëmbrëma Fatbardhierës, i cili është tifoz i Hollandës në fakt, por mbi të gjitha është ish lojtari i kombëtarisë shqiptare dhe tashmë dhe antar i komitetit ekzekutiv në Federatën Shqiptare të Futbollit. Mirëmbrëma, kënaqësi që jemi së bashku. Tani shkodranëve me Hollandën sikur ke dal jashtë skemës, se shkodranët janë o me Gjermaninë, o me Italinë. Ka dhe shkodranë me Hollandën, edhe këtë nga familja ime. Ashtu, do ma zbulosh pak. Kënaqësi, po ideja është që në një moment caktuar ti je në një vend dhe ajo të bën të bën zemra bam edhe nuk e ndryshon dot gjithë jetën. Kështu që kam qenë 12 vjeçar kur plada e Krojfit ishin apo domethënë 74-shin që isha 14 vjeç sepse po zbuloj edhe moshën. Ishin momentet shumë më të bukura të mia, domethënë sepse në atë kohë edhe ishim pjesë e sportit, sigurisht se 14 vjeç dhe ajo pastaj na kanë pavarësisht se gjithmonë dhe po e zgjodhe një skuadër me zemër nuk e ndryshon më. Është e padiskutueshme, jam bën domethënë edhe me Milanin tifoz gjithmonë duke pas parasysh se erdhi Van Basten, Gullit dhe Rekat. Atëherë jam bërë me Milan. Kjo ka qenë gjithmonë ajo ideja e parë e tifozëve. Çfarë botrori ke shijuar deri tani? Po ka botrore. Kam ama të ndryshmit faktikisht sepse janë shumë vite që për shembull unë nuk kam arrit kurrë për me u gëzuar një masën maksimale për faktin sepse nuk ka rrit për me fitu ekipi që i zemrës time asnjëherë, por gjithsesi un kam pas gjithmonë simpati Italin sigurisht sepse nofta dhe si fshin dhe i shohim gjatë gjithë kohës. Gjermaninë normalisht edhe ajo është ti. Përsëri nuk do i shohim në këtë botror. Në anën tjetër jemi me Lenida Halila, mirëmbrëma Lenida. Tani u binde se çfarë parashikue si është muça edhe me çfarë ke të bësh kur vë baste? U barazuam. Se nuk e kemi sot, po doja bëjmë. U barazuam se isha në avantazh unë me parashikimit, po sot më bë qefi me thënë të drejtën që fitoi Argentina, se nuk i takon këtij botrori me kaq shumë shtete të mëdha që të eliminojnë kaq herët. Edhe i dua Argentinës në ndeshje me Brazilin që t'ju kthejmë pak reston në vitin e kaluar. Nuk e di regjia, ma bën do të mundur për ta parë pikërisht para shikimin e muçës së ditës së djeshme. Ta muça më bëj një parashikim se i kam shumë qejf para shikimet e tua. Për këto mish dhe Francë Danimark për shkak. Francë, fiton Franca. Fiton Franca. Ktu se pasoj ashtu. Po Polonia me Arabi Saudita. Polonia fiton. Polonia. Argentinë Meksik. Fiton Argentina. Fiton Argentina. Po ta kisha pyetur dhe për Tunizin, jam e sigur që do ta gjente edhe atë, kështu që Lenida kujdes, kur vë baste me shkëlqim muçën herë tjetër. Do e kem okay? Ta kesh parasysh. Në anën tjetër, unë kam të ftuar dy miq vërtet shumë të dashur, shumë të veçantë, ata janë në fakt çift, dhe unë nuk mund t'i prezantoj dot të veçuar nga njëri tjetri, është Olta Ahmetaj, koreografe, dhe Fabian Basha, kantautor. Në fakt, ka shumë titra, Fabian, po më mirë po të përmbledhë. Mirëmbrëma, kënaqësi. Olta, tani, më thuaj pak se kam përshtypjen shumë impenjime duhet kesh pasur, po nga një sy të rëtëshë sporti do e kesh hedhur.
Duam, s'duam, do e hedhim, se kemi prindri që na shofin futbol gjithkohës, kështu që... Edhe djem që luajnë, apo jo? Djem që luajnë, pa tjetër, ata janë bërë tifoz të çmendur. Ke ndonjë skuadër që ndoshta e preferon pak fare më shumë? Po, është skuadra që luajmë çuna TV. Po, mi më mese ma bërë si çuna të ngop media që ishin me Interi. Përveç asaj. Përveç asaj. Se di, unë kam Holanda që përmendet. Unë vi nga një familje që kanë qenë të çmendur me holandezët, përveç pjesës tjetër babi që ka qenë me Gjermaninë dhe kemi pas një luftë kështu në familje gjithmonë Holland-Gjermani. Dhe po më Argentinë një çik bëja që jam jo jam bërë gjithmonë me babin me këtë variantin kështu me që ishte vetëm. Goca babit, sigurisht. Goca babit. Ndërkohë Fabiani ose Fabi, siç e njohim ndryshe, rikthehet pas shumë kohësh në festivalin e RTS-s, sepse sigurisht është festa e futbollit deri në datën 18 dhjetor, po pastaj fillon festa e muzikës në Radio Televizionin Shqiptar, sepse nis edicioni 61 apo jo po, i festivalit në 4net nga data 19 deri në finalen e madhe në datë 22. Dhe ti kthehesh me një këngë të kompozuar vetë, interpretuar vetë. Jo vetë, domethënë jo vetëm vetë? Kompozim, jo, absolutisht. Kompozimin e kemi unë me Alban Kondin, jemi të dy. Bashkë kompozitor në këtë këngë, teksti është i Alban Kondit. Në fakt, materiali titullohet... Jo, që vetëm këndon, më prit. Materiali titullohet Një Gotë. Kjo është. Dhe është një materiali ndjerë, të them drejtën, ka disa vite që është kompozuar, por tani erdhi momenti, me sa duket që të dalë në dritë. Edhe të marrë skenën, të marrë vëmendjen skenike. Jeni gati? Jemi gati, po. Jemi gati, po merrem me detajet e fundit tani, duke menduar edhe pjesën e paraqitjes skenike, gjithë elementet e tjera, presim të fillojmë provat me orkestrën e madhe të RTS-s, që gjithmonë është një super emocion. Dhe duke pasur edhe mjeshtra në kokë, është vërtet gjë e bukur. Ka qenë gjithmonë një eksperiencë fantastike dhe me zipres. Në fakt unë kam dëgjuar këngën dhe është një këngë vërtet shumë e ndjerë dhe me zipres ta shoh edhe në skenën e festivalit. Kaq po them. Mos më nxip. Fabi, po me Botrorin? Me Botrorin, ja, nuk kam italinë aty, kështu që nuk... Nuk, se, po për shumë në... Nuk, fare. Ja, jam bërë tifoz në Japonin për shumë. I du shumë, janë të mirë. Dhe japonezët shkova? Japonezët shkova. Ja, në shpinë time ka qenë një traditë gjithmonë që shikoj sport dhe shijoj çdo lloj sporti pa tifozëri. Pa tifozëri, do me thonë, nuk është se zgjidhnim një skuadër edhe bëheshim tifoz me atë. Do me thonë, i matë, edhe ta lësh të shoh ku dëgjon shah e sheh me gnajsi më të madhe. Në shpinë time gjithmonë sport shifet, do me thonë, por pa tifozëri të madhe. Qartë. Shkoj këtej në Anën e Majt, ku jemi me Flori Arizë, i cili ka qenë në komendin e ndeshën në disë Argentinës dhe Meksikës bashku me kolegun Kristo Thomak, për shëndetje. Më bëj një komend si e shijove këtë fitore në Argentinës. Në fakt, pjesën e dytë ishte shijimi. Pjesa e parë ishte një betej në mes fush nga të dy ekipe me shumë dëryrje, me shumë falla, por që pjesa e dytë rezultoi shumë e bukur për Argentinën, falë Mesit apo dhe të gjithë mënyrës lojës të Argentinasëve, pra u çliruan nga ato problemet që kishin edhe në ndeshjen e parë apo në pjesën e parë ndaj Meksikës. Gjithsesi do kemi mundësi të ndalemi më gjatë në këtë fitore të Argentinës, mbrëma dhe Ervin Fakaj. Mbrëma. Doja të pyesja për Mbappé. Ka kaluar rekordin e Peles me 7 gola në 2 botror. Ku mund të shkoj ky djalë? Po, 24 vjeç, ka akoma të paktën edhe një dekadë, në qoftë se çdo gjë shkon mirë, sepse ky sport ka shumë papritura dhe shpresoj mos ketë dëmtime të rëndësishme, se dëmtime gjithmonë do ketë. Duke pas para një dekadë, do të thotë që do të lozi të paktën edhe 2 botërore të tjera, minimumi edhe 2 botërore të tjera. 2.5. Po, 2 botërore, po themi. Kjo që logariteni është akoma, për mendimin tim, se ka arritur situash maksimumin e vetë, sepse është duke u pjekur akoma, ka akoma, është super talent, po ka akoma gjëra që situash duhet që të vinë për të arritur në maksimum. Mirë, dëshiroj të shkoj në këto momente të përshëndes komentatorët e Ngop Medias, që i dëgjoj duke bërë thashë theme në veshin tim.
Përshëndetje Çuna. Flisim me zot lart tani. Si jeni? Si jeni? Mirë jemi. Juve si jeni? Ne mirë jemi. Ju si do ja bëni pa kuçin edhe maçin kështu, pa kaçin edhe muçin? Si do ja bëni? Po tani do përpiqemi ta menaxhojmë situatën sepse kemi plot të ftuar të tjerë. Po keni po vetëm Ervini për mendimin tim është i fushës. Kështu që Ervinin duhet ta pagoni 3 fish sot se do flas dhe për kaçin dhe për muçin. Ervinën e kemi çdo natë, po edhe Flori është i fushës, edhe Bardhiera është i fushës, duke që shihni fare futboll. Ervin, kërko lekët vllazit, çu e nisni. Po paguan 3 fishun prapa ato pjesën natyre dua kthej mbrapsh. Duket se i pasi dhan diçka vino aty. Ervin fol nga dal, fol nga dal sot vlla Ervin. Mos jep shumë shpejt se do lodhe shpejt. Pse mo? Po do flas dhe për ata dy tjerë do i gjerta. E kanë porositur ata. Te lutem mos ma ngacmoni Ervinin për më tepër që tani. Po, okay. Çik më vonë. Mirë. Tani, ti u ngacmoj dhe unë nga pak me që ju na ngacmoni. Na ngacmon nga shumë. Çdo ditë. Duke qenë se kemi një pamje në fakt që tregon që femra ka një tru vërtet shumë interesant. Sepse është pikërisht ajo, ja pra do ju nxjerrë regjia duroni. Ku do dalin? Ja, te ke kemi. Pra, është femra që ka gjetur mundësin për të futur alkohol në stadium. Po, tani që keni për të thënë? Lëvizje zgjuar shumë. Po, femra fut atë, maqin në shishe, si është ajo shpreha. Djallin. Shetani, shetani. Shetanin, po. Gjerta, po kjo femra ronë, se në Katar është shali matë. Duhet të interesohesh për këtë pjesë. Në fakt, duhet të interesohem, se kam dalë pamjet ja bër virale, kështu që do e kem pikasur çuna. Do e kem kapur. Po do ju jap informacion, do ju jap informacion në ditën e vërtetë tani. Mirë, ju përshëndes për momentin, do të jemi përsëri së bashku, ndërkohë do të shkojmë dhe do të shijojmë edhe njëherë momentet më të bukura të ndeshjes midis Argentinës dhe Meksikës në komentin e Kristo Thoma dhe Florian Rizës. Rikthehemi në Katar 2022, drejt për së drejti në Radio Televizionin Shqiptar, dhe unë do ta nis nga fakaj me që, si thanë Çuna, duhet të flasë edhe për muçin edhe për kaqen. Ku e fitoj këtë lojë Argentina, Ervin? E vetë një mënyrë për ta fituar, kam përshtypjen në mënyrën si kjo 90 minutë që u zhvillua, ishte ashtu si ndodhi. Duhet të thënë që kam përshtypjen dhe ata që e kuptojnë mirë futbollin e kalojtër, e kanë ndjerë stresin dhe acarimin e madh që ka pasur kjo ndeshje sot. Edhe po t'i shofim pak statistika, në qofse më lejoni do përdor pak telefonin dhe të po ndjes, atëre do të shofim që ka pasur vetëm 6 korne, gjith loja, ka pasur 5 kartonat verdh, ka pasur okej, statistikat janë 60-40, që do të thotë që Argentina sigurisht ishte situash më tepër në posesion të topit. Në zotërim të topit. Atëre, në zotërim të topit. Atëre, unë mendoj që Argentina ishte sot në situash shumë, ndjente një përgjithësi shumë të madhe, edhe pse kemi të bëjmë lojtar të nivelit shumë të lartë, ti e shef mënyra se si loja filloi, nuk ishte qartësinë e dur, nuk ishte qetësinë e dur, sepse nuk po, sidomos pjesën e parë, nuk ishte mundësi që të ndërtonte një aksion të kthjellët, me logjik, ishte shumë e paqartë. Dhe kjo kuptohet nga presioni i madh, nuk është kollaj që të... Sigurisht të humbësh ndeshjen e parë dhe të përfaqësosh një nacion, që të përfaqësosh një nacion të tillë si Argentina, dhe një ndeshje të tillë si sot mia, ti mos duhet me pa tjetër në çdo lloj mënyre ta marrësh atë rezultat pozitiv. Italishtja të pas ka bërë gjëmën të pas ka bërë. Ti duhet të vazhdosh. Okej, ndjes. Atëre, unë mendoj që të paktën pjesë e parë ishte shumë e komplikuar, pati më tepër faula, pati shumë, si thua, dy luftime në mesfush, pati shumë pak penetrime në, si thua, në të dyja anët, si nga anë Argentinës edhe nga anë e Meksikës, që besoj që ishte më tepër në pritje, nuk provoj shumë që të atakonte situash për para. Pjesa e dytë pastaj,
mendoj që Argentina duhet luande për gjithë shka. Dhe, dhe kam përshtypjen me mënyrën si, si Meksika përmbroj me, me 10 lojtar plus portier 11 mbas topit ishte shumë e vështirë. Dhe vetëm një mënyrë që ata të shënonin edhe ta zhbllokonin këtë sfidë ishte mënyra si ndodhi, me një goditje nga distanca, sepse për hir të vërtetës, Meksika ishte e pozicionuar në dy linja, kishte dhe shumë afër njëra tjetrës, gati në 35 metra, 40 metra nga porte vetë, dhe ishte shumë e vështirë që ti të arrije të kombinoje si nga krahët, si nga qendra. Kështu që një goditje nga distanca, si ajo që ndodhi mesit, ishte vetëm një mënyrë për ta zhbllokuar dhe për t'i dhënë një si thua, një oksigjen Argentinës. Pastaj goli i dytë sigurisht, ishte mbyll në një farë mënyrë që lironte psikologjikisht. Ishte një ekzekutim fantastik. Mirë. Bardhe, tani, fletet shumë Messi. Po, në fakt, Argentina nuk është vetë Messi, ka vërtet lojtar shumë të talentuar aty. Sigurisht që ka lojtar. Edhe pse sot ai është zgjidhi ndeshjen, por... Gjithatë, unë do të thoja që sot ishte një pjesë e parë shumë e dobët. Për faktin se duke e analizu të paktën teknikisht, nuk shikoje as një moment, as një aksion i lidhur të momentin kur topi kalote nga lojtarin në lojtarin, maksimumi arrite më bënë vetëm tre pasime dhe pastaj u sfumonte. Me 25 minutët e para, vetëm një goditje e Lautaros, një goditje sporadike, një goditje që asaj nuk e kishte pa topin, dhe edhe një goditje tjetër pastaj e Meksikante, por dëtoja që ndeshje më të dopt se sa 25 minutet e para, unë në këte kampionat nuk kam pas, sepse kemi pas rezultate që kanë marru ndeshja dhe me 7-0 dhe 6-2. Por në pjesën e dytë pastaj ndofta edhe fati e ndihmoi, por edhe ky djali i Manchester City-t, futja e tij ishte një impakt i mirë në fazën sulmuese të Argentinës dhe arriti të shënonte Messi me aftësitë e tij, sepse goli që shënoi ishte një distancë relativisht 22 metra, besoj. Edhe ajo pastaj i dha mundësinë që të sfumohet sigurisht Meksikas, duke pas parasysh se edhe Meksikës i iku lojtari më i mirë i ekipit tyre, ju dëmtu që në minutat e pjesës parë, edhe mendoj se ishten kaq mundësia e Meksikës. Besoj se kjo Argentinë, sepse gjithmonë diskutohet ato ekipe që pretendojnë për t'ju afru trofeut, mendoj që nuk shkon lart me këtë lloj paraqitje që bëjnë. Po. Olta, kush e di se janë lumturuar binjakët për Messin, se janë tifoz të Messit apo jo? Me Messin janë shumë. Biles para dy ditësh më erdhi pyetja. Mami ti, kë ke më shumë qef, Messin apo Ronaldon? Don që isha shumë. Messin? Edhe mami është me Messin. Ok, jam rregull. Po babi me kë është? Babi, as me njërin, as me tjetrin. As me njërin, as me tjetrin. Jam me Ronaldo në vjetër që u dëmtuaj. Jam me Ronaldo fenomenin te. Aq. Me ilu. Po tani Fabi, shikoj pak çfarë goli ka bër. Hajde. Ja, po shoh. Ja, sa të gëzojnë edhe do ta përsërisë. Besoj të vetë ti bukur. Ja. Jam me atë idejnë që me i lule nuk vjen pranvera, pavarësisht se Messi është më të vërtet një lojtar që admiron gjithë bota për virtytet e tija që ka talentin që ja ka dhënë natyra, por them që grupi nuk mendoj se shkon. Nuk funksionon. A thua është ky problemi Flori tek Argentina? Tani, unë mendoj që Messi është njëri më i rëndësishëm i kombit Argentinës në futbol, por gjithashtu mendoj që personi më i rëndësishëm i ekipit Argentinës është trajneri. Edhe trajneri sot tregoi vërtet që është i nivelit shumë lartë. Pra zvëndësimin e tij, ndërhyrja qoftë dhe duke zvëndësuar lojtar të rangut Di Maria. Vetëm 44 vjeç, ë, duhet thënë kjo për Scalonin. Që ka edhe guximin e dur, ndoshta dhe pak më shumë guxim
për ta orientuar më mirë ekipin drejt pozicionimit të Mesit në fush, do ta bënte ekipin të një niveli edhe më të lartë se ky që pam në pjesën e dytë. Pra dy mangësitë kryesore kanë qenë që mbajtja e topit vazhdimisht dhe nxjerrja e tekave në fushën e lojës, pra nëse ti merr dhe do të triblosh nga mesi i fushës deri në fund të zonës deri brenda zonës së përsisë, gjithë lojtarët që dalin përpara, kjo është një tek. Ky nuk është futboll. Pra mendoj që trajneri Ndëryri qoftë me zvendësime, qoftë me rrëshimin e ekipit në pjesën e dytë, ku e nxori ekipin përpara, e pa që Meksika nuk ishte sulmues që mund ta rrezikonin ndeshjen dhe e ndryshoi pozicionin, ndryshoi lojtarët, i dha impuls, pavarësisht që kur ka edhe Mesin në organik, figurisht, mund ta zgjidhë ndeshjen nga gjitha pozicionet dhe nga ato më të pafavorshme, sepse rasti i golit nuk është një pozicion i favorshëm për të çënuar, por është thjesht një mbajtje e topit përballë portës me një grup lojtarësh përballë tij. Dhe të gjetur, pra, të gjetë pikërisht kanalin e holl ku të dërgosh topin. Dhe unë mendoj që trajnerin, doja ta vlerësoja trajnerin si personin më kyç për fitoren dhe për avantazhin që krijoi Argentina në ndeshjen sot. Gjithsesi është shumë e vështirë të menaxhosh një Messi në skuadër, kur është përfolur shumë për ato përzgjedhjet e tij, për kapriçet, për tekat. Pra është një përgjegjësi shumë e madhe që të drejtosh një skuadër si kjo, siç është Argentina, me ka shumë hyje brenda, por mbi të gjitha me një Messi që duket që ka ato problemet e veta. Absolutisht, ka shumë thashë theme që thuhet se në fakt është Messi ai që bën shumë ndryshime dhe thjesht është ai që bën thirret le të themi në skuadër dhe kjo nuk tregon shumë kapacitet leadershipi, sepse ti duhet të motivosh lojtarët e rinj dhe duhet të tifozën e Cristiano Ronaldo për të folur për Messi. Jo, sidoqoftë, mua pjesa e parë e ndeshjes nuk është se më pëlqeu shumë, mendoj që Meksika meritonte pak më tepër në këtë ndeshje duke referuar pjesës së parë sepse ka luftuar shumë dhe Argentina nuk doli në lojën e saj, por fund fundit t'i japim Cezarit atë që i takon Cezarit. Pjesa e dytë tregoi që Argentina ka kapacitet për të ecur shumë mirë në këtë kampionat dhe Messi bëri një gjë të mirë që u shfaq për ekipin e vet atë kur duhet. Dhe ka pasur asist dhe ja dha një lojtari të ri, që realizoi golin e dytë. Pra ishte një gol dhe një asist sot. Absolutisht nuk mund t'i heqim asnjë. Lutem. Tash të definojmë asist, ai nuk është asist. Nuk është asist. Ai është thjesht pasim, ai është thjesht pasim. Asis quhet, asis ta provonte vet ai. Asis quhet pasimi i fundit dhe të nxjerrë me portën bosh pa portier fare. Ai quhet asist. Po. Në gjithë anët e tjera është pasimi. Mirë, një gol dhe një pasim. Kështu i ka fituar, famën Messi përgjithësi me tifozët që i thon çdo gjë e lartësoj në maksimum. E kupton ti Flori, kujt i dhe material. Messi ka asis në karrierën e tij. S'ka muçën u sot edhe bëni ju. Sa i dëm ti mbron krah. Po sigurisht, sepse ai është tifoz i Mesit. A dhe edhe Çimi është tifoz i Mesit? Po. Megjithatë, përsëri Argentina ka rrugë të vështirë përpara, sepse ka marrë vetëm 3 pikë. Rrugën të vështirë nuk e ka vetëm Argentina, pa e kanë të gjithë ata që pretendojnë për të qenë kampion bote. Dhe unë mendoj se për Argentinën me që nisi me humbje. Po ka të vështirë, edhe në një grup tjetër e ka të vështirë Anglia dhe një grup tjetër e ka të. Po Franca për shembull e preu biletën për në një gjashtë. Franca kampiona fuqie, Franca është kampiona fuqie botës. Përderisa ka të vështirë tani që janë 32 ekipe, në 6 muaj që sigurisht do të jetë shumë më e vështirë. Spanja në 2010 doli kampion bote duke u nisur nga një humbje në ndeshjen e parë ndaj Zvicrës, që të gjithë e mendonin që kjo është e pa. Sa statistikë interesante kjo. Dhe ka shumë raste. Kush ka shumë shanse? Gjermania. Dhe ka shumë raste që ndeshja e parë nuk është shumë domethënë se për raste kosa dushme se ishte në Danimarka që erdhi nga Shpia, u fut në kampionatin evropian, në pushime edhe fitoi kampionatin evropian, po. Në përgjithësi asnjë ekip, domethënë në për këto peripeci ka dhënë. Portugalia që fitoi evropian vetëm me Brazilin. Edhe Italia të dyshit ka kaluar një peripeci në grupin e saj. E kështu me radhë pra ka pasur. Ama humbja e Spanjës 2010 që ju atribua dashurisë Iker Casillas me Sara Carbonero, sepse thanë që ishte ajo që e hutonte, duke qenë se qëndronte afër portës së tij. Kështu që ndoshta edhe nuk është se ka humbur. Kjo është teori konspirative. Na ndonjë jo. Maskiliste. Prap dëgjoj zhurma, nuk e di se ç'po bën. Ore, ç'po bëni ju, më falni, ha? Çfarë po bëni ju? Po ushqemi. Wow! Po kemi që kur ka nisur botrori, s'po ha më darko, i Gerta, s'po vemi dot në shpi, unë kam rënë 5 kile. Po ti nuk fua shëqyr? Jo. Mos o zot,
Duhet i gjej ato 5 kile me pa tjetër. Edhe, more pizza, Dani, edhe të hysh. Po, po i rikuperon. Po mirë, keq nuk ju vjen për shumë që jemi dhe ne këta tjere që edhe ne në hajt dark për shumë jo vetëm juve. Ti po deshe hajt dhe angat marsit. Unë do jap Ledinës, po doj. Lenidës. More Lenidës. Mishës ta merë për keq, Lenida. Po. Është hera e dytë që janë ngatron emrin. Të lutem herën e tretë mos e bëjmë. Nuk do ta bëjmë kur në jetë. Mirë, çfarë keni përgatitur për sot? Përveç porosisë së picës. Sot kemi zbuluar arsyen pse mungon muçi dhe kaçi. Vërtet? Po. Ta ka thënë dia pse ke dëgjuar ti. Jepi ustas se ufto pica. Jepi. A e dini që një plesht mund të kërcej deri në 3 lloje kërcimesh. E para është Napoloni sigurisht, Vallen e Katjushës dhe Vallen e Osman Takës. Dhe me këtë kuriozitet, fillojmë emisionin e sotshëm. Regjia na lidh me Sabiren. Qa botë si ka lutë ju? Mirë ju, me këje, me të dashurin jam. Me kë gipse, moj. A, sa shto. O, përshëndetje. O, përshëndetje. Si e mirë. Për kë bën tifo? Irlandën, Irlandën. Shumë mirë. Si po duket atmosfera? Si po ja kaloni sonte? Është pak ftohtë, po qoftet janë të ngrota, po është pak ftohtë. Unë për vete e kam shumë vapse, sigur po më vëti në siklet me atë sikim. Si the? Ke sy shumë të bukur të themore, më dëgjon as më dëgjon. Jo, s'dë gjova gjë. Mirë, Sabina pikmete një ista. Ikë më e mortje. Hygerta sheshi është plot, kështu që le të përpiqemi ta zbrazim së bashku. Le të shojmë mirë këtë çfarë bëhet. Ja ku kemi ca të rinj, kuq po të fren. Hej, përshëndetje, si jeni? Jo, çfarë bëhet? Ç'kemi motra mirë? Ja ku lirua edhe një tavolin, vazhdojmë, shofim kush do iki tjetër. Hej, si po duke salami? Më mbytë e mojë. Nga falë, zoje, ju bëftë mirë. Hygerta, tani më duhet ta ndërpres lidhjen, sepse filloj turni im këtu te zgara, se salami do ushtan mbi kokë që të bë. Guja lëng, moj. Mos e vri mendje se po ti nis një dy copë me kameramanin. Regjia kape që kaqin ka qenë fillim të emisionit që po më shetë që diqem. Kaqi? O, kaqi? Eu, po përmëndore, qpate, po nave në sikletë, qa ke këshu? Hygerta dashur, e di si je bërë sot ti apo jo. Je bërë si ajo Amita e madhe me pjeshk dhe mua më vjen të të fusë pipzin dhe të të rufis të tërën. Këshu që komplimenta për lukun dhe doja të të thoja që nesër nuk do jep në emision sepse kam disa angazhime të mjatë shumë të rëndësishme që më pengojnë të vi. Shi si gënjen tani kot. Pa na trego qa jo, nuk gënjej për kohë të ndë. Unë kam kolaudimin e makinës, ne kam prenotuar një muaj para botrorit. Edhe duhet ta qoj makinën ta bëj që mos të marrë në gjobë, kupton? Po emisioni është në 10 darkës, mo kaqi. Që e këtë mua bete? E drejtë është dhe kjo, po që unë e kolaudojnë të pelen, nga që kam njoja aty, kam njerëz e ma kalojnë ata me lirë. Mirë, zoti Fakaj, bo, bo. Si ju duke në ndeshjet e soqme? Hygerta, të lutem mos. O mu që po qa pate, more? Qa ke që në ndërpret këshu? Me Fakaj kam. Jam bërë gjithë thonet që kur fillon flet, nuk di të pushoj, për si generator, këshu që të lutem shumë, mos e ngacmo Fakajn lëre të rije të dëgjoj edhe për ta pyetur pyetje nga fundi. Kur të kemi ikur nëse, s'ka më mosh unë anë i tri të dëgjoj 20 minuta monolog pse s'pasoj mesi. E të keqen muqi ty. Kullandrise që këmua petin. Fakaj, përgjigja jote? Dëgjo, unë se kuptoj pse muqi flet këshu për mua, sepse unë jam gjithmo konqiz, jam shumë i shpejt në të menduar dhe në të folur. Unë flasë gjera konkrete, nuk flasë për shembull, kur kam qenë i vogël 3 vjeç unë Hygerta, i pa një në kal. 2 hours later. Edhe mjalti më shpëtoi, do me thënë se isha i turkeq te barku Hygerta. Hygerta, për kokë tënde mua nesër s'më ke, nuk të vi. Ore, e kuptova me njerë që e keni me Ervinin sot, se këshu e nisni, ju sa po përmëndi një emër e keni pasaj e brëndan material. Që keni me Ervinin?
Asgjë, e duam shumë. Heq. E mora mesazhin, duhet i bie shkurt. E iki, më vla. Po shqyqyre, shqyqyre. Mirë, do të kalojmë tek kronikat e tjera të ditës së sotme, përgatitura nga kolegu i Alban Hasani, do t'jemi me fitoren e Australisë ndaj Tunizis, fitoren e Polonisë ndaj Arabisë Saudite që nuk meritonte që të humbiste, por edhe fitoren e Francës ndaj Danimarkës fal një Mbappé në super form. Pak publicitet për para kronikës dhe më pas këthemi për sëri në studio. Themi sërish në studio, do të nisim nga fitoria e Francës ndaj Danimarkës. Riza, një përballje midis dy evropianëve gjithmonë ka qenë e vështirë në botror apo? Në fakt kanë diferenca shumë mëdha në përbërje. Franca është e kompletuar plotësisht me stol, me lojtarë shumë cilësor dhe më të shtrenjtë të botës. Ndërsa bën përshtypje që Danimarka nuk e ka këtë organik, por luan një futboll shumë racional, shumë special. Dhe e vuri në vështirësi. Do shta i di ato një limitet e veta edhe shfrytëzon më së miri. I gjithë grupi që ndodhet rreth qarkut, ata janë racional në lojën e tyre dhe proporcional. Do të them që e vurin vështirësi e Francën, luajti mirë, tek limitet e veta, por që Franca mbetet pastaj edhe shumë e shpejt me Mbappé dhe shumë teknike me Dembélé dhe shumë agresive me pjesën tjetër të mesfushorëve dhe lojtarve, por dhe me një cilësi, me fantazi dhe me shumë horizont të lojtarit mesfushor sulmues, më vjen emri tani Rabiot. Rabiot apo Theo Hernandez. Griezmann. Griezmann. Pra, do të thënë Antoine Griezmann. Pra pikërisht, janë të gjithë këta që e bëjnë luajnë dhe padyshim që Taneri edhe pse gëzon në momentin e shënimit golit, po nuk u çu asnjëherë kur ndeshja ishte në barazim. Po gëzon se nuk ka qenë ndeshje kaq e thjeshtë. Jo, dakor, po nuk u çu asnjëherë gjatë ndeshjes. Edhe pse ndeshja për një periudhë shkoi në barazim, ai ndeti i qetë në stol, siç duket priste nga momenti që njëri prej këtyre talentëve tha shpërthente. Një lloj asisti është edhe për trajnerin, që ndeshjen e tretë presish mund t'i lërë pak ndoshta edhe në qetësi. Këta yje që i duhen për më tej. Për mua, sot trajneri do të luaj me 15 lojtarë në ndeshje futbolli. Pra ndrimet duhet t'i konsumoj edhe për faktin që një lojtar nuk mund të luaj dy ndeshje rresht me 90 minuta të plota. Okay. Pra nuk ka arsye pse ta bëjnë gjë të tillë. Dhe tani do të krijoj skemën e tij të riorganizimit të ekipit nga një ndeshje në ndeshjen tjetër. Bardhi, po? Mendoj që ndeshja e sotme në Francës me Danimarkën ishte një ndeshje jashtëzakonisht e ekuilibruar për vetë faktin se edhe përqindjet, po ta 51 me 49 janë nuk është një dominim. Absolutisht, por edhe po t'i referohemi goditjeve, janë 6 goditje të danezve, 6 goditje të francezve. Bajnë përjashtim, do thoja, vetëm Mbappé dhe Dembélé që janë dy lojtarë, por kanë fatin e madh që pse kanë edhe Theon dy mbrojtësa të cilët i mbështesin në mënyrë jashtëzakonisht mirë. Edhe rastin e golit të dytë ndofta do të janë vlerat e Griezmann në mënyrën se si e krason atë top dhe Mbappé e shfrytëzon një gol me kofsh, janë raste të rralla, por aftësia e tij dhe impresioni i parë ishte në trup fare as me kofsh jo. Kështu që them që me të vërtetë Franca e dominoi vetëm nga ana e cilësisë individuale, siç është Mbappé sepse edhe Dembélé, pavarësisht se ishte si njihe, por është një lojtar jashtëzakonisht i shpejt, jashtëzakonisht i vlefshëm për këtë ekip, por duke pas parasysh sepse ka një Giroud i cili në momentin e parë që i jepet mundësia e çon topin në rrjet. Edhe them që Franca sot kishte pak nivel më të lartë individual që e fitoi edhe ndeshjen, sepse kishte momente që danezët në momentin kur barazunën kishin mundësi që të kalonin në avantazh. Kështu që them që ishte një ndeshje shumë e bukur europiane edhe ekuilibruar. E luftuar. Ervin, mendo që francezët janë pa Benzema, pa Kanté, pa Pogba, edhe pa ca lojtarë të tjerë që ndoshta nuk kanë emra kaq të mëdhenj. Dhe përsëri kanë aq shumë yje brenda, aq shumë cilësi sa
harrojmë nga njëherë që janë kampionët e botës në fuqi. Se flasim shumë për Brazilin, po themi Argentinën, për para botrorit, Brazilin, por kampionët në fuqi është pikërisht Franca. Absolutisht. Unë besoj që edhe ditën e sotme, kam përshtypje nga ndeshje parë të ndeshje sotme, Franca ka filluar me të njëjtit lojtar, me përjashtim të dy ndryshimeve, ka filluar nga, me Varan dhe me Konde, me Varan, me rikthen Varan pas një, pas disa probleme fizike dhe Konde në krat djathtë, që nuk paka shumë, gjimon në opinionin tim, sepse nuk i di pa arsujet, Varan diet, sepse është diet që është zgjedhja e parë dhe në ndeshën e parë nuk luajti për arsujet, sepse të disa probleme fizike, kurse zvëndësimi Pavard, nuk e di, kam përshtypjen time, thjesht një reflektim i trajnerit për të pasur më tepër ekuilibra, sepse si thua në ndeshën e parë mendoj që pati disa probleme ekuilibrash në aspektin mbrojtës. Pjesa tjetër kam përshtypjen ishte e njëjta dhe mendoj që sot pati përballë një Danimark e cila për mendimin tim i luajti pasqyr, çdo të thotë pasqyr. Për publikun se kupton, do të thotë që nuk u vendos mbrapa, thjesht u mundua që të luajë në të njëjtën mënyrë si dhe Franca. U mundua që të dilte ballas më shqip. Dhe besoj që në pati momente që ja arriti, dhe në momente caktuar loja ishte e ekuilibruar dhe jam dakord me çau tham parë, që besoj që ajo që e bëri diferencën sot janë kualitetet dhe cilësia e Francës për para. Mm-hmm. Do më pëlqente shumë, sepse më pëlqen shumë njëra e shënimit golit parë, do duja ta komentojnë që se regjia ka mund të fjerë, sepse mund na e bëj gati. Ishte diçka që më gjithmonë shumë speciale që avlen që edhe të rishikusi ta kuptoj të golin e parë. Ta kuptoj se shfar ka ndodër. Në që fëse ishe mundur të ma... Që janë rastet rralla, mënyra se si vepër ma pesë, sepse aji është një personaj. Te Hernandez, Jaku është, me një mbi pozicion nga brënda që jo të gjdo njëri mund të bëj, dhe këthe një... Po, faktikish, më për para ka filluar aksioni, më dhe ka filluar diçka më që aty. Shifni, normalisht mbi pozicioni merret nga jashtë, aje ka marrë nga brënda, kombinim perfekt me Mbappé, është mënyra si mua më... Pas Teo në kratin në krajnë e majtë, është një lojtar, asis një mërëjtës i jashtëzakonshëm, në ndojë se është nëmër më të njërët në botë në krajnë e majtë. I më mësuar të shëmë të kë Milani? Jo, e pëlqej me nga mënyra, sepse nga java në javë, është edhe kjo që thoni ju, sepse njek Milanin me kureshtje, edhe nga java në javë është rritur edhe nga ana cilësis në mbrojtje, sepse 90% të rasteve shumë lojtari vlefshëm për ekipin e Milanit në momentin ofensiv, por tani e shof që është pjekur jashtëzakonisht mirë edhe në mbrojtje. Teo Herdi kam përshtypjen si zgjedhje dytë, sepse vllai ishte zgjedhje parë. Unë besoj që Deschamps preferonte të vllain, sepse ishte më taktikisht, ishte 50-50, dhe ati interesonte më tepër të kishte disa balanca mbrapa. Do të thënë, Teo Herdi si zgjedhje detyruar pas dëmtimit të vllait. Por, përsa i përket ofensivës, Teo është shumë herë më i avancuar se vllai vetë. Unë mendoj se në mentalitet në lojës ti, aji është 60-40. Normalisht, 60 për sulmin dhe 20 për mbrojtjen. Diçka pozitive që vreta sot, më falë, diçka që vreta ishte pozitive për Francën, për vetë faktin sepse Mbappé kombinoj me te. Sepse unë e kam vuri vazhdimisht që Mbappé është lojtar, me të vërtet që është lojtar star, por problemi është se ka qef mi zhjith çdo gjë vetë. Është pak egoist. Ndërsa në rastin e këtij aksioni ishte diçka perfekte. Zgjodha pikërisht, sepse është ajo mënyra se si unë e shijojmë më së tepër, vrapim vertikal dhe pas vertikal është mënyra perfekte. Ja ka dhe një moment që duhet ta përmendim. Pa në momentin e pasimit nga Hernandez tek Mbappé, i cili shënon, mbrojtësi kundërshtar, mbrojtësi i Danimarkës, nuk orientohet drejt topit, por drejt pozicion se ku do shkoj topit. Pra nëse do të luftonte për topin që në fillim, ai do ta mbronte, do ta bllokonte kundërshtarin. Shiko këtu. Pra ai mendon që ai do të gjuajë drejt portës dhe paraprakisht është thirrë në pozicion të tillë
që ti zërë rezën e gjuajtës drejt portës, ndërkohë që është lexuar nga Hernandez dhe po tani është edhe loji e gabime. Dhe shikoj, shikoj. Dhe ajo ai ai deri tani ky goli me kofsh është goli më i bukur. Ja, ja, me fosh, ajo, i, kjo, aksion, a kjo është i dytë? Po, më te për rëndësi, Edvini je për rëndësi formulimit të arritjes kombinimit, pra ndaj edhe e vlerëson, sepse goli më i bukur më ndaj se ishte ai i, i brazilianit. Në total, pa ishte thjesht një ekzekutim. Ekzekutim, po nese, kjo ishte përpara simfoni, kështu që e vlerësoj, dhe më thënë. Si, mirë, tani të pyes pak, Fabin me Olte që rinë kështu pak në, në studio, si kur së kuptojnë shumë gjithë. Ti kuptove gjithë, Fabin? Po, gjitha. Ha, i kuptove. Janë minerantë, janë minerantë, janë minerantë, se kur e ka që këtu, thët, jemi, ne jemi të ri, jemi majorantë, sepse jemi 5 vetë artit, nërsa asët janë. Ta një futboli edhe muzika. Po, pas kujdes. Ka lidhje të kolona zanore e botërorë. Jo, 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 e kisha fjallë. Jo, nuk do të pysje për atë, po janë dy gjëra, njëri sport edhe tjetëri art, që e ngrejnë, po themi, njerëzit peshë. Më dhe njapin shumë emocionet të forta. Sa gjelozi e ti që bëhet, flitet ka shumë për futbol edhe nuk bëhet një emision për festival. Zero, absolutisht. Zero gjelozi. Po festivali do këtë ditë edhe vetë, ata një është momenti futbolistë, le ta gëzojmë, le të knaqen, kaq. Pastaj do jetë momenti juaj. Ju knaqni. Pastaj ne kemi vit për vit, ju e keni herë katër vit. Megjithatë ky Mbappé e Francës duket sikur ngjan shumë atë Ronaldo fenomenin që e keti më shumë. E thon shumë specialistë gjë. Tani dua të pyes Oltën se koreografët, më saktë balerinët e koreografët kanë një lutje vazhdueshme me futbollistë. Po po. Se futbollistët çfarë mendojnë? Futbollistët mendojnë që janë sporti më i vështirë ekzistent praktikisht dhe mendojnë që baleti është gjë e thjeshtë për të bërë. Por në të vërtet, nëse arrin të bëjnë do të futen, të bëjmë disa ushtrime baleti, ju vjen një djegje muskulare të çuditshme. Djegje muskulare të çuditshme. Po, një gjë që e kemi bërë provë në fakt me çunat e futbollit të institutit, dhe kur i kemi futur të bëjnë ushtrimet e baletit, as 5 minuta dhe ishin gjithkohë, që është kjo djegje? U dhinte. Ja, pra që s'ju ka edhe kaq. Nuk është ajo që thjesht. Ja, për shkak të shojmë pa golin e Mbappé-s, ka element koreografi apo jo ose baleti? Nëse do hysh në një ushtrim fizik. Është tjetër punim i muskujve në balet, është tjetër punim ndaj atit futbollit. Pikërisht pra, dhe nëse do përdoren muskujt të cilët nuk përdoren gjatë serviteve të futbollit apo ndeshjes së futbollit, detyrimisht do kesh ndimin për muskujt pa ushtruar ndonjëherë. Tani shohim, Olta, ja ma sqaro pak për shembull. A ka lëvizje baleti këtu? Një plan zgjohet. Si fillim një herë lëvizjet e Mbappé-s, sidomos. Ja simfoni, s'ka lidhje me baletin. Pikërisht, kjo nuk ka lidhje me baletin, se ka një formacion shumë të çrregull dhe një koreograf aty çmendet. Çmendet, a? Po vetëm është më shumë simfoni, ç'është të bardhë. Po, është simfoni realisht, sepse gjëja e parë që mua më bie në sy tek organizimi në fushë të futbollistëve, është që nuk kanë linja të drejta. Fakti koreografët janë ka profesionin yt nga këndvështirësi. Jo, nuk do të dalin nga rrjeta, do të dalin nga ka që bukur edhe futbolli. Gjerta, nëse do të shikosh perfeksionin në një ekip futbolli, në fakt ato linja që ndoshta ajo e ka për diçka tjetër, po linjat në futboll duhet të jenë të lezhshme. Dhe për ekipet e mëdha, çka janë Brazil, Francë, Angli, i ke 4 mbrojtës në vit drejt, dhe pasaj janë 4 mesushorë në vit drejt, dhe pasaj janë 2 të tjerë për parë, ose do vi hinka. Atër, aty dalim koreografi, po nuk e shok shpesh. Ja, po, nëse, shiko, varëse që farë nivelin ndeshë ke parë, dhe sa cilësi kanë pasu të 2 ekipet. Por ekipet e mëdhaja, kur luajnë kundrejt njëri tjetit, që janë me kundështarë, po thuset ndarë, se cili ka kundështarën e ti, këto linja kryojnë vazhdimisht në mënyrë të regullë. Pra ti le zonë. Po edhe vështirë ti dalojë. Po dakord, më praneve i thash që do më thënë, i egzistojnë, Tani, Lenidas më ka folur fare, Lenidas më flasë për Mbappé. Që është këtë djale? Në fakt, para se flasë për... Ishpej, driblus, teknik,
Gola Shënus, Iri. Ky është ylli i ardhmes, i së tashmes momentalisht, sepse tashmë ka arritur mjaftueshëm rekorde dhe me siguri që do të na ofrojë akoma edhe më tepër magji, po unë do thoja që kjo ndeshje ka qenë për mua më e bukur e botërore deri më tani, sepse kanë qenë kapacitete të ngjashme të dyja ekipeve, lehtësisht mund të ishte përfunduar edhe në barazim, sepse në kohën kur Danimarka shënoi, duke sikur po fitonte e përsi edhe po organizohej mirë në mesfush edhe merita normalisht edhe e lojtarit më të rëndësishëm të saj, po nga ana tjetër dominoi në këtë rast individualiteti Mbappé, një superjuth që sigurisht patjetër peshon shumë më tepër eksperjenca, motivimi edhe sensi që duhet të mbrojnë një titull shumë të rëndësishëm si ajo i Kupës së Botës, sepse Franca gjithmonë e ka kërkuar. Në momentin që e arriti në 2018, sigurisht që do doja ta kalojë edhe pse jo të afrohet Gjermanisë, Italisë edhe më tej Brazilit në vazhdim, sepse ka realisht një brez të art. Mirë, do të kalojmë në një hapësirë shumë të shkurtë të publicitare dhe do të kthehemi të diskutojmë këtë herë për Polonin dhe Lewandowski. Themi drejt për drejt në Katar 2022, do të flasim tashmë për fitoren e Polonisë dhe për golin e parë të Lewandowskit në një kup bote që e përloti, vërtet. Ervin, çfarë note i vëmë Lewandowskit sot? Unë besoj që akoma nuk është shfaqur në... Asistin apo pasin të goli i parë? Flori, ma përsa këto? Ta shikojmë dhe ta analizojmë dhe golin për. Mirë, okay. Besoj se është akoma në maksimumin e vetë. Sigurisht që ngërçi i të shënuarit një gol të një sulmuesi i cili ka mbështypje në gjithë Polonia i ka sy tek ai dhe presioni i madh mbi të, sigurisht që e ka vënë atë, më thën, përpara një situate që duhet me patjetër që të ndodhte diçka e tillë që të unë besoj në ndeshjen e ardhshme do ta shohim shumë herë më mirë. Ishte e vështirë edhe për një sulmues të kalibrit tillë që luante vazhdimisht me një ngarkesë të tillë, sidomos për sulmuesat është kjo shumë specifike kur kanë atë ngërçin e golit, janë vërtet në presion. Vërtet në presion shumë të madh. Për sa i përket ndeshjes sot, besoj që kjo ishte një ndeshje që nuk ishte një ndeshje për 2-0. Kaluaj të shumë mirë Arabia Saudite. Ka pëlqyer jashtëzakonisht dhe mendoj që disa detaje dhe disa episode të veçanta të lojës janë pjesë e futbollit, kanë bërë që ata mos të marrin sot paktën edhe një pikë, sepse për mendimin tim, pra duke i lënë një golat, kanë merituar shumë më tepër edhe se një pikë. Kanë dhënë ndryshe nga ndeshja e parë, këtë ndeshje pas një Arabi shumë atraktive që nga minuta e parë jo e vendosur siç ishte me Argentinën gjithkohon mbrapa duke pritur për të bëjë një kundërshtim apo të përfitoj nga një gabim i kundërshtarit, po ishte gjithkohon në kërkim të rezultatit dhe me gjithmonë që situasi shkonte kjo lloj loje. Fakti që pësuan një gol dhe pastaj nuk arritën që të shënonin penaltin e vet, edhe e humbën, edhe përsërit portieri edhe pas goditjes parë u ngrit, ja pritit atë dytën situash. Mendoj që aty pastaj i ra pak dhe morali. Pjesën e dytë nuk ishin në të njëjtën kapacitet, por gjithsesi unë mendoj që zhvilluan një 90 minutë që të paktën merituan një pikë. Okay. Besoj që përveç dy autorëve të golit, unë mendoj që te Polonia sot ishte portieri ai i cili pati një kontribut shumë të madh. Sepse flasim shumë për Lewandowski, sigurisht dha një asist, bëri një gol, por në fakt po mos ishte ajo pritja e penaltis nga Szczesny. Jo, ndoshta gjëra do të kishte shkuar ndryshe. Jo vetëm pritja e penaltis, po e gjithë loja se është pak si te Argentina që Messi, po në fakt dy gjëra për Arabinë, e cila surprizon çdo kënd me futbollin që luan. Besoj që tradita në futboll është ajo që nuk e amundson të shkojë deri në fund me lojën që bëra, nuk e shënon dot golin, nuk e shënon dot penaltin, nuk e shënon dot sepse janë edhe lojtarë emocionale, është karakteristik e gjithë zonës, por për Lewandowski do thojë që e ka të pamundur që të përshtatet në dy realitete të ndryshme. Pra, qoftë në realitetin e Bayern të Münchenit, qoftë në realitetin e Barcelonës, ka një lojë plotësisht ndryshe nga ajo me ekipin kombëtar polak. Pra nëse ai është lojtar zone,
ku topat vinë pafundësisht, pafundësisht, dhe ai do të shfrytëzojë me pjesën e brendshme të këmbës diku aty 7, 8, 10 metra nga porta për të çnuar. Këtu loja luhet komplet ndryshe. Pra shumë larg zonës, është gjithmonë i vetëm, do duhet të rikuperoj topa rreth 30-40 metra nga porta dhe pastaj të jetë në gjendje që të gjitha të kapacitetin e tij fizik ta shfrytëzojë brenda zonës së rrepsisë. Dhe rasti i shënimit golit është rasti më tipik i kësaj që un thash, pra marrë topin nga qendërmbrojtësi dhe vjedhja e topit apo kthimi nga një pozicion. Pra po këtu janë shumë pak raste që mund krijoj Polonia në ndeshit. Është shumë pak herë mund ty vazhdimisht në zonën e rrepsisë kundërshtare. Lenida do ta përmbyll këtë panel nga ana e majtë. Në fakt do flisa përsëri edhe un për Arabinë Saudite sepse më vjen virale një video që ishte ai fjalimi motivues i trajnerit dhe ai përsërisë vazhdimisht nuk duhet fokusoheni, është Messi, mund ta bëni një foto më pas me Messi nëse doni, po ideja është se ndonjëherë ekipet e vogla intimidohen nga personazhet e mëdhaja dhe po ta vim re edhe tek ndeshja me Argentinë dhe tek Polonia, ajo që bëjnë zakonisht ekipet e vogla është bllokojnë yllin ose 2-3 yjet kryesore dhe kjo gjë nuk ndodhi as me Lewandowskin as me Messi, që do të thotë që ata i dhanë hapësirë vetes së tyre për të bërë lojën e tyre dhe jo duke u fokusuar tek bllokimi. Messi at the middle of the pitch, he has the ball, you stay in front of the defense. Dora ma Messi integra il ballo. Tu vali tu go tu marchi in the middle. Tu vrai lui yخرج يروح يغطيه ويضغط عليه. Është realisht shumë i bukur. Dhe përsëri tërpasoj që duhet t'jepni çdo gjë sepse kjo është një kupë bote dhe ata kush e di kur munden përsëri. Kjo trajneri është për kthyesje. Kjo është problem. Kjo është problem psikologjik. Unë do ta analizoja sot një ndeshje e barabartë, pavarësisht se ndofta dhe shansi e ndihmoi polakët sepse shënuan dy gola, por rastet e Arabisë Saudite nuk u shfrytëzuan nga lojtarët e tyre dhe kjo mjafton që të fitojnë polakët, por diferenca mes tyre mendoj se ishte e njëjtë dhe merdhi edhe keq me të drejtën për faktin sepse po tregojnë një diçka që un personalisht ishim para një muaji të gjys një ndeshje misore dhe janë sinata me ditën me krasu me ndeshjen që un kam pas mundësinë ta shikoj. Një misore. Misore gjithsesi, po para butrorit ndofta edhe më shikojnë për të turujtur, mos dëmtohen, por gjithsesi un them që shoh një arabi që mendoj se edhe ndeshjen e fundit e ka shanset për Për të kthyer edhe një herë tek motivimi, do të vi dhe te ty, Flori. Po, patjetër thuaj. Jo thjesht për nivelin e motivimit, i cili duhet të jetë ai duri. Pra ti nuk mund ta motivosh ekipin më pak se sa duhet, por dhe nuk mund ta mbi motivosh. Se në të dyja rastet, sepse Olta e njeh këtë çështjen e motivimit, se nuk merret vetëm me koreografi, po merret edhe me mise, kështu që nganjëherë duhet të shkundi vajzat që të japin më të mirën e tyre. Po, absolutisht. Si duhet tjetë kjo motivimi, kjo që të Flori praj që duhet i motivosh, po jo ti mbi motivosh? Mbi motivosh, më vartë edhe nga situata, se ndonjëherë mbi motivimit e qonë personin tjetër që ta besoja të gjithë ndonjëherë kure beson e bënë. Dhe më varet gjithmonë nga situata. Në shumicën e rasteve duhet realisht ai motivimi dur, as nën motivimi, as mbi motivimi. Dhe është gjithmonë për para ndeshjes, për para spektaklit, gjithmonë për para faktit. Duhet pozitivitet në këtë rast, sepse ke bërë një punë shumë të fortë, ke bërë një paraprgatitje shumë të madhe, je lodhur, je strapacuar, me të gjitha, si më thënë, të kundërtën e motivimit, do të thënë demoralizime etj etj. Dhe ai motivimi aty në fund fare të duhet patjetër. Po. Si të duket ty, Fabi, ky motivimi ti trajneri francez? Mua m'pëlqen. Të pëlqen, është real, po jo. Imagjino, tani edhe me theksin francez. Po i thot praktikisht ti vllai, kishe aty dhe nuk po bën detyrën tënde se u shtange nga ideali. Po merr edhe telefonin, bëj foto, i tha dhe jam rreku fare, mbaroi situatën. Jo, më pëlqen. Se i vë para policisë. Pas këtij motivimit në pushim të ndeshjes, ata kthyen ndeshjen me Argentinën, të mbushur plot me yje, fituan nga një Rolls Royce të ri Fringo,
nga shteti i tyre. Tani unë të të pyes, Olta të motivon ty kështu një? Që ti fitosh festivalin për shkak. Nuk e di a do e marr rollin po fitova. Atë kemi sigurt që nuk e merr. Kemi formatorët motivimin. Po të paktën për shkakun këtë motivimin, vërtet unë kështu Olta që ti japësh ose ti Oltas për shkakun. Ja, ne kemi proces komplet tjetër. Domethën unë përgjithsisht procesin e krijimit e kam shumë vetmuar, e kam vetmitar, mbyllem në vetvete dhe vazhdoj, motivoj veten, si thuash. E kuptoj. Do me thonë, derisa të futesh në mood, derisa të nxjerrësh diçka e cila vërtet qëndron dhe vjen e lidhur emocionalisht që nga sekondi i parë deri në sekondin e fundit, derisa të zbërthehen linjat e duhura që duhen, temat e duhura, melodike, fjalët e gjitha me radhë, është një proces vetmitar dhe i gjatë. Ne jemi më shumë suport, jo. Ne suportojmë. Suport jo motivos. Mirë. Shkojmë tek fitoria Australisë, Flori. Shkojmë. Edhe pse luajti mirë. Mendoj se Tunizia humbi një ndeshje dhe Australia fitoi një ndeshje që ndoshta mund t'i vlej, nuk i di. Për rastet që parë se ndeshja e pash me topa. Po. Por mendoj që sigurisht se është fare interesante një Tunizia Australi, të themi drejtën tani. Po dhe orari. Edhe orari, patjetër. Edhe orari shkryesor në atë mes. Dhe pastaj që mendoj që Tunizia nuk është shpërblyer për futbollin që ka luajtur dhe ndeshjen e parë. Më ka pëlqyer për mënyrën, por në traditën e saj, për shkak po të referohem kampionatit tunizian, pjesë e mirë e ndeshjeve nuk shënohen gola. Domethënë kanë mangësi të theksuar shënimin e golave dhe besoj që kjo është një gjë që duhet përmirësohet në mënyrën se si një ekip duhet arritë shënimi i golit. Por dhe këtu që fati është totalisht kundër Tunizis, sepse topi pasi bën rikoshet të këmba një mbrojtësi, nuk arrin të ta gëdas me kokë mbrojtësi tjetër, dhe pastaj ky kundërshtari me një prekje fare të çuditshme me fjalë arrin ta shënoj golin. Pra, në futboll që të fitohet një ndeshje, duhet i kesh të gjitha shanset e tua me vete që të arrish deri atje ku duhet. Po. Bardhi, vetëm një barazim i duhet Australisë. I mjafton edhe kalon më tej. Unë, me të thënë të drejtën, Australinë jam i befasuar për faktin sepse është një ekip e tetë i përgatitur nga ana atletike edhe taktike. Ndofta nuk kanë finesën e duhur sepse është edhe një sport që nuk është në modë, do thoja, por vjen vazhdimisht duke u rritë cilësia e tyre dhe mendoj se e kanë shansin për të vazhduar me te. Ervin, që po thoni aty me Lenidhe? Ma tregoni dhe mua. Po bëjnë logarit e grupit. Mi bëni dhe mua logarit. Kam përshtypjen që kjo fitorje Australisë sot e la grupin e hapur. Sepse dihet që deshën e fundit Australia do të luajë me Francën. Pa. Dhe Danimarka me Tunizin. Të dyja janë me na një pik. Franca është e dalur. Tunizia është me Francën. Tunizia është me Francën. Ndeshja e parë është Francë-Australia. Ah, okay, në rregull, atëherë pastaj është ndryshe. Po mendoja që Australia e ka me Danimarkën. Okay, atëherë Australia është kokun kok. Më e favorizuar në këtë moment. Duke qenë se jemi pak me vonesë dhe Fabi me Olta thoshë që s'po më pyet Gerta për Australinë, po përsëri e kemi një surprizë për ju, se keni punë me çunat e Ngopit. Një intervistë do ju bëj, se kujtuat se shpëtuat kështu. Kollaj. Po, Djema. Të bëhemi çik serioz tani. Pa tjetër. Fabi. Po. E shtun sot. Po. Nuk të besoj Olta kur i the që më ftuan te TVSH-ja duhet të vinte me vete tu poftis. Ajo ishte një pjesë e së vërtetë. Më ka marrë me zor. Një pjesë e vogël e së vërtetës është ajo. Okej. Nuk jesh poftesur, e ka marrë me zor. Olta. Si është të jesh e martuar me një ish të famshëm? Shqyrë që si jam e martuar. Me një ish të famshëm. Si ka martuar akoma? Jemi në prova akoma. Kanë dy vinjarë nuk si janë martuar akoma. Prezim që të nga bëjnë dasën, po s'kanë dërmënd. Thamë, shumë mirë. Fabian, po, atë këngën Goni i Zi të produkt 28, se mua më ka ngel fiksim. Okej. Për kë goni e keni? Atere, e vërteta është që ka qenë në tjetër emër në kompozim ajo këngë, dhe pastaj kur erdhi... Ishte Fredi. Nuk ishte Fredi, ishte një tjetër emër, por që është frymzuar nga një personazh real. Ka që më të... Vrëllaka?
Ja. Aha, s'është ai. Examinuar gabim tërkohë. Në rregull. Aha. Pyetja e fundit është për të dy. Yes. Çfarë do të doni të bëheshin djem tuaj kur të rriten? Një super balerin si Olta apo një super këngëtar si Alban Skënderaj? Ja, Albani cigahet skeq, ë? Themi drejtën. Ha zemër përgjigjë. Ta zgjidhin ata vet, nuk. Ta zgjidhin vet. Jo, po janë tuaj. Jo, po bën edhe si noizi mos. Balerini jo njerëz. Nuk është se ka hajër shumë këtu profesori. Ne flasim për djemt, jo për juve, kupton? Për djemt, për djemt. Absolutisht. Faleminderit. Faleminderit. Këto ishin pyetjet tona. Na ndihmoni një dro juve. Po pse s'tu ati që na i shkruan ti pyetjet? Mirë, shkeni, por keni dhe i material tjetër. Tani do kalojmë të rubrika e radhës. Sa qarojmë në orëtën dhe Fabi që si kam shkruar unë pyetjet. Ne kemi gjetur Ygerta gazetarin më të agjituar të këtij botërori. Seriozisht? Po. Çfarë? Ja ta shohim. Mirë, shohim. E zbuluam dhe pse ishte agjituar gazetari. Çuna si gjithmonë ishit të papar edhe këtë mbrëmje. Faleminderit. Faleminderit. T'ju përshëndes tani pa futur ndonjë ikim ne tani pa mbaruar ti. Ikim ne picën e mbaruat në sherr na futët, kështu që sot e keni kryer detyrën. Natën e mirë dhe mirupafshim, shihemi nesër. Mirë do ju njohë në këto momente edhe me kalendarin e ditës së nesërme për sëri 4 ndeshje. Do na ndihmoj regjia duke i treguar dhe në Leduoll, Japoni, Costa Rica, Belgjik, Marok, Kroaci, Kanada, do t'jenë orë 11, 14 dhe 17 në RTS Sport, dhe më pas një super finale parakoshme midis Spanjës dhe Gjermanisë në orë 20 në RTS një High Definition dhe në RTS Sport. Tani Lenida, duke qenë se ja mori dorën, duke vënë baste me muçën, do t'i bëj parashikimet ajo. Apo do bësh vetëm këtë Spanjë-Gjermaninë? Jo, të treja, mendoj të katërta. Të katërta, se ajo është kryesorja. Mos bëjmë si muça që Tunizis po të pyes. Atëherë, Japonia, Costa Rica, të ndihmoj unë Lenida. Japonia, patjetër, Belgjika. Kroacia, mendoj se me pak vështirësi me Kanadan, po besoj do fitoj dhe mendoj që shumë herët për të ikur Gjermania, do fitoj Gjermania nesër. Do fitoj Gjermania nesër me Spanjën. Shumë herët për të ikur. Po gjete një. Bravo të qof. Floris, si thua ti? Nëse dalin këtu, do Kroacia më shumë me Kanadan, ta ketë kaq të thjesht me Kanadan me atë futboll që ka shfaqur Kroacia, kështu si e. Ë? Flori? Nëse do dalin këtu siç i parashikoi Lenida, dorën patjetër, po do ndodhin ca gjëra pas nesër. Po pra, do jetë shumë interesante. Mirë, kemi mbritur në fund, dëshiroj të falenderoj shumë Fatbardhjerën që na bëri vizit. Faleminderit shumë Olta Ahmetaj, Fabian Varr, po flasim pak më mbrapa të sqaroj domosdoshmë. Faleminderit Florian Riza, Lenida Lila, Ervin Faka që jemi si gjithmonë së bashku dhe ne sigurisht do të shihemi përsëri nesër në të njëjtën orë 22 me Katar 2022. Deri atëherë, kalofshi sa më bukur dhe vazhdoni që ndroni në RTS Sport.